Në Gramsh është zhvilluar festivali i parë i bujqësisë dhe ushqimit që u zhvillua gjatë fundjavës, i cili synon të promovojë produktet lokale të prodhuesve lokal. Gjatë festivalit Agro Gramshi, vëmendje veçantë ju kushtua promovimit të grupeve të grave kultivuese, të bimve mjekësore e aromatike dhe bletarisë, për të krijuar mundësi bashkëpunimi me blerësit apo tregtarët, me synim uljen e hendekut të pabarazisë gjinore në sektorin agroushqimor, me anë të krijimit të kushteve dhe mundësive të barabarta të përfaqësimit në sistemet e tregut për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik të Gramshit. Në këtë aktivitet, kryetari i bashkisë së Gramshit, Klodian Taçe, premtoi vazhdimsinë e kësaj tradite, si dhe aktivitete të tilla të tjera, si një mundësi e mirë për promovimin e qytetit. Gramshi është një qytet i vogël, por me tradita. Drejtimet e Gramshit në zhvillim janë tre: bujqësia, blegtoria dhe turizmi. Turizmi i kohët e fundit është zhvilluar shumë, por të treja këto do ecin paralelisht me njëra tjetrën. Unë do ju garantoj, sepse promovimi i qytetit ton, i vlerave tonave, i punës ton, i punës së zonjave tona, të cilët kanë sot përfaqësojnë dhe po reklamojnë këto produkte të mira bio në këtë zonë, do jetë i përvjeshëm. Ky nuk do jetë një festival i cili do jetë vetëm një ditë dhe sot, por do jetë çdo vit, do krijohet një traditë. Ky aktivitet u përshëndet edhe nga përfaqësuesi i zyrës së UN Women Albania, Michel Ribota, përfaqësues të Ministrisë së Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, si dhe përfaqësues të qarkut, prefekturës e institucioneve të tjera vendore në Gramsh. Shiko, unë ndjehem mirë sot këtu për arsye sepse nuk ka rëndësi se sa i madh është një vend që të ketë rëndësi të veçantë. Rëndësi ka sa historika ky vend. Historia juaj dihet në mbar Shqipërinë. Kështu që ju flisni edhe në këtë zënd, në këtë zonë dhe në këtë pozicion ka të vështirë dhe malor me të gjitha produktet dhe vlerat tuaja. Jam i nderuar që marr pjesë në këtë aktivitet dhe në këtë demonstrim të produkteve të zonës tuaj, sepse kemi nevojë të gjithë që ti reklamojmë, ti promovojmë këto produkte, të cilat janë bujqësore, blegtorale, bimët aromatike, mjalti. Gramshi shquhet për këto bim, këto produkte, për mjaltin, për blegtorin, por dhe për produkte të tjera bujqësore si shtam. We are very very proud to open together this first agrobusiness. Përshëndetje Gramshi. Jam shumë i lumtur që ndodhem sot këtu me ju dhe Anu Omen. Gjithashtu dua të përshëndes dhe kryetarin e bashkisë, si dhe përfaqësues të pushtetit lokal dhe përfaqësues të bizneseve që kanë ardhur nga Tirana, si dhe ata që bën të mundur këtë panajir. Gjithashtu jam i lumtur që po hapim sipas në këtë festivali agroushqimor këtu në Gramsh, si dhe jemi të lumtur që po shohim mundësitë që gratë të bëhen kontribuese të vendit. Sa kaq pjesëmarrësit vlerësuan këtë organizim pasi për to këto janë një mundësi të mira për promovimin e produkteve të zonës. Tregshitje, por nuk kam aq sa duhet. Nuk kam aq sa duhet, tregshitje kam, për fatin nuk them se s'kam, se vetë gram. Gjithë Shqipërinë. Tregtarë. Zakonisht punoj me porosi, zonë të klienteve të mia, po tregshitje akoma nuk kam gjetur, në i tregshitje që dashur. Jam lidhur me një firmë italiane që mund të bëjë prodhime artizanale, me disa gra, ose zonja të Gramshit, po akoma s'kemi arritur atë. Se i prodhon bio, nuk i hedh këto vlerat kimike, i hedh vlerë organik, mundën të transportohet jashtë. Po ti është gjithmonë një korrekt, me tregun jashtë. Keni gjetu të... Po mundohemi që të bëjmë diçka më shumë, jo cjani, jo qaj, jo kalendul, diçka që janë sezonale. Ky festival u organizua për herë të parë në Gramsh dhe pritet që kjo tradit të vazhdoj edhe në vitet në vijim.